Do të jem me kolegun Rusta, Arsen. Përshëndetje Aida, teksa ndajnë më pak se sa 60 minuta, pritet që apeli i jurisdikcionit përgjithshëm këtu në kryeqytet të jap një vendim transition pasi betejë për më shumë se sa 4 vitesh do të vendoset për fatin e deputetit Partisë Demokratike Ervin Saljani, i cili kujtojmë këtu është një zë i rëndësishëm në kampin opozitar, nga ana tjetër ka qenë edhe i programuar ose projektuar, por e ka folur me gjuhën e ministrit brendshëm në hije të opozitës në rast të një fitore nga opozita. Zë Saljani përballet me akuzën e kallëzimit të rrem, është dënuar shkallë parë nga gjyqtari Artan Gjermeni me një vit burgim. Vetëm një ditë më parë, zoti Saljani është prehur se gjyqtari Gjermeni ishte në varësitë bandave dhe ka dënuar atë padrejtësisht me kërkesë të Fatmir Xhafës dhe me një skenim në dosjen Babale. Nga ana tjetër, prokuroria në apelimin e bërë nga Saljani kërkon që të mbetet në fuqi dënimi. Në rast të mbetjes në fuqi të dënimit, zoti Saljani automatikisht nga dita e sotme do të shkojë në qeli dhe do të humbë mandatin e tij. Vetëm në rast se apeli do të pezullojë burgimin, ai do të mund ta gëzojë ende mandatin dhe nëse do të ketë një pezullim të dënimit me burgim. Po ashtu rrezikohen edhe zgjedhjet e ardhshme për zotin Saljani në rast se ai dënohet nga 6 muaj e lart, në rast se dënohet nga 6 muaj ose më pak se sa 6 muaj, ai mund vazhdojë të gëzojë mandatin, po ashtu të jetë sërish kandidat për deputet në 2025. Zoti Saljani është prehur se nuk i druhet, nuk i shmanget drejtësisë, por ecicon që ka një gjyq politik. Kujtojmë këtu që dosja Babale nisi si një botim në media nga seria Partisë Demokratike u bë denoncimi për përfshirjen e vllajit të ish-ministrit të brendshëm aso kohë, zoti Fatmir Xhafa, shtetasi të gëron Xhafa në trafikun e narkotikëve, ndërsa u kërkuan mjaft ekspertiza deri tek ajo e zërit ku prokuroria konkludoi se zëri nuk i takonte shtetasi të gëron Xhafa. Po ajda. E kuptoj. Ndërkohë sot me gjithë këtë, le të themi gjithë procesin që kemi trajtuar, besoj është seancë përfundimtare deri diku që e qartëzon gjithë situatën, gjithë këtë proces. Në fakt të shtyrë prej muaj e deri në vite me procedurë, me raporte mjekësore dhe me teknikalitete të ndryshme nga mungesa e prokurorëve gjyqtarëve deri tek avokatëve por e palëve. Ndërsa sot është lajmëruar shpallja e vendimit, çka do thotë në rast se do të mungojnë palët, gjykata nuk ka asnjë pengesë, vetëm nëse do të mungojë trupi gjykues për të shpallur vendimin dhe deri në këtë moment nuk ka asnjë njoftim për kërkesa shtyrje apo për ndërprerje të kësaj seance, çka do thotë që në orën 13:00 do të shpallet vendimi nga apeli juridiksionit përgjithshëm. Ajden, çfarë na ka rezervuar dita sot në kuadër të informacioneve? Ne sikur pamë edhe një tryezë e cila po zhvillohesh edhe pak më parë, aty u ngritën disa çështje të rëndësishme sepse ishin pjesëmarrje të gjerë, por në kuadër edhe të pritshmërisë që ne kemi, çfarë informacionesh të tjera mund ndajmë së bashku? Në fakt vjen një takim i rëndësishëm i nivelit të lartë në Athinë, në Greqi, aty të gjithë prokuritë speciale të botës, por jo vetëm, edhe ajo shqiptare, prokuria posaçme, por nga ana tjetër dhe zyra qendrore e DEA-s në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por e selinë e saj me Ballkanin në Athinë ka bërë një takim ku ka thirrur të gjithë, nëse mund themi, homologët dhe partnerët. Zoja Dumani ka patur një takim me shefen botërore të DEA-s, zonjën Anne Milgram, aty ku është konkluduar përfundimisht dhe plotësimi me kapacitetet të plota të zyrës apo selisë së DEA-s në Tiranë. Ne kemi raportuar edhe më herët rritja e narkotrafikut, trafikimit të lëndëve narkotike, kryesisht kokainë, raportet e kriminalitetit shqiptar me Amerikën Latine. Pastrimi i parave ka bërë që DEA tashmë të ketë një vendim përfundimtar. Nga një zyrë pune me reduktim, në Shqipëri do të ketë një seli të kompletuar, si që është edhe ajo në Athinë, për të përballuar pasime parave dhe luftën ndaj kriminalitetit, korrupsionit, e cila ka bazën saj, ose parat i merë nga trafiku i lëndëve narkotik, kryesisht kokainë, e cila është edhe më fitimprurësja, si që ka ndodhë në fakt e një ditë më parë në operacion të përbashkët italo-shqiptar të konsideruar ose të etiketuar Tornado, pala shqiptare ose grupet shqiptare ishin të rëndësishme në sigurimin e sasive të konsiderueshme të kokainës si transportonin në Itali, më pas edhe në vende si Zvicër, Gjermania, Polonia dhe vetëm asete grupit kriminal shqiptar o kinezo italian janë sekuestruar plot 61 milion euro. Faleminderit Arsen, besoj do të kemi sërish në komunikime të drejtë për drejta për mësuar të tjera zhvillime gjatë ditës së sotme. Përshëndetje me kolegun Rusta.